Ndeshje me Shqipërisë dhe Izraelit ka tërhequr më shumë vëmendje për shkak të masave teje të rrepta të sigurisë, duke eklipsuar vetë rëndësinë e ndeshjes së futbollit. Por për ambasadorin e Izraelit në Tiranë, Boaz Rutkin, ata ndihen shumë të sigurt në Shqipëri. Well, the authorities here decided to take security measures. Autoritetet këtu vendosin që të marrin disa masa sigurie dhe kjo është e kuptueshme, sepse edhe vitin e kaluar u morën masa për një ndeshje futbolli dhe kjo është tërësisht në rregull për ne. Më lejoni të them që ne ndihemi të qetë dhe të sigurt këtu. Autoritetet kanë qenë shumë të sjellshme me ne dhe jam i sigurt që gjithçka do të jetë e qetë edhe nesër gjatë ndeshjes. Nëse autoritetet e sigurisë këtu vendosin që të mbrojnë vendin më mirë për sigurinë e shqiptarëve dhe të huajve, duhet të bëjnë atë që duhet bërë dhe ne e vlerësojmë këtë gjë. Por ne si ambasadë nuk jemi të përfshirë në këtë gjë. I pyetur se pse vet autoritetet izraelite janë kaq të ndjeshme dhe në gatishmëri, ambasadori e lidh këtë fakt me historinë e jo me Shqipërinë. Sometimes we take the same security. Ndonjëherë ne marrim të njëjtat masa sigurie. Për fat të keq në vitin 1972, gjatë lojrave olimpike të Muniut, u sulmuan atletët izraelitë dhe 11 persona vdiqën. Ajo ngjarje ishte rreth 40 vite më parë, por për fat të keq në disa raste ne duhet të marrim masa sigurie për të mbrojtur atletët dhe futbollistët tanë. Por në fund të së gjithës, ne ndihemi shumë të sigurt këtu. Federata e futbollit është këtu dhe është në kontakte shumë të mira me Federatën Shqiptare. Lojtarët tanë janë këtu, ndihen të sigurt dhe janë të gatshëm për ndeshjen nesër. Ambasadori Rotkin nuk pranon që kjo situatë është një reklamë e keqe për Shqipërinë, por përkundrazi. Nuk mendoj se është një reklamë e keqe për Shqipërinë, sepse shteti po merr masa sigurie. Është një shenjë shumë pozitive që janë duke bërë gjithçka që munden apo që e kanë në dorë për të siguruar që gjithçka të shkojë mirë. Pati disa akte terroriste në Europë vitet e fundit, kështu që nëse autoritetet e sigurisë këtu vendosin që të marrin disa masa sigurie, ne duhet t'i mbështesim ata. Sinqerisht nuk mendoj që është një reklamë e keqe për Shqipërinë, por e kundërta. Por gjithsesi, ai e ka një shqetësim. Nëse ka një shqetësim nga ana jonë, është vetëm një që ekipi juaj i futbollit është më i mirë se i yni dhe ndoshta nesër do të jetë një ndeshje shumë e vështirë për Izraelin. That will be a very difficult match for the Israeli side.